Në një kohë kur ulurat në kampin blu nuk janë as pak të qeta për shkak të listave të kandidatëve për deputet, partitë e tjera aleate janë krejtësisht të relaksuara pasi pas marrëveshjes me kryedemokratin Basha do të kenë disa vende të sigurta në parlament. Njëra prej tyre është edhe Partia Agrare Ambientaliste, ku dega e saj në Shkodër zhvilloi një mbledhje kryesie në kuadër të fushatës elektorale. Kryetari Mark Molla tha se forca politike që ai përfaqëson është shumë e kënaqur pasi pas zgjedhjeve do të jetë parti parlamentare. Molla foli edhe për kandidatët e Partisë Demokratike, duke thënë se aleati PA është shumë i kënaqur me përfaqësimin që do të ketë Shqipëria në parlament. Dhe do t'i bashkojmë votat një me Partinë Demokratike. Ne jena të kënaqur me listën e deputetëve të qarkut Shkodrës, që ka zgjedhë Partia Demokratike, po edhe në rang Shqipërisë. Urojmë që këto zgjedhje të jenë auguri i marrë dhe djathta të vinë në pushtet sa më parë, dhe Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i mall që ullhes koalicionin, në shtator të jetë kryeministri i vendit. Që do të thotë, ne do bëjmë çmos me gjithë antarët, simpatizantët tonë, në gjitha grupë seksionet tona, në gjitha seksionet tona, derë të qendra votimit, në të gjithë qarkun, qoftë në Pukë, në Fushars, në Malësit Male, në Vaudens, edhe veçanarisht në Shkodër, se në Shkodër është edhe bashkia ma male dhe si deg jena dega ma male, që të maksimalizojmë votat me Partinë Demokratike. Çdo vot e Partisë Agrare të shkojnë në favor të Partisë Demokratike. Duke shkuar në favor të Partisë Demokratike, a është vot për ne e saj, se ne kena në qurë një marrëveshje. Partia Agrare Ambientaliste parimisht ka siguruar 3 mandate në parlamentin e pas 25 jeshorit. Agron Duka i 5-ti në Durrës, Olti Cuka i 5-ti në Fier dhe Adi Haxhy Meri i 13-ti në listën e Tiranës janë emrat që japin siguri kësaj force politike dhe motiv për të zhvilluar një fushatë të fortë elektorale. I pari në qytetin e Shkodrës para marrëveshjes ishte menduar të jetë Zyrira Shketa, por ky i fundit pak ditë më parë përmes një statusi në Facebook sqaroi opinionin për mos kandidimin e tij. Rashketa tha se zhvillimi me të fundit në politikën shqiptare kanë bërë që ai të mos jetë më në garë për të përfaqësuar shkodranët në parlament.